Ja rof, kape moke, kape. Beate koka, se të vrejme bishta. A ty. Po me bishta, rekjo. Ute shif shamo. Iko dhe se si matë e koti, o trap, e shqetë dhe kari. Erë po vea koka, kape. Po qa? Kështë gja për ujtje. Qa gja për ujtje? Po të rof. E shkë gjarë për hujje? Kapi dalë! Po e kapi për kofë të plakë! O i matë, dhe një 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 një... Këtjes! A i që i motë në me! Sa e shë ajo, bë... A dalë, moke! Gjenë qesë të fusim brenda qesë! Gjenë qesë, a dalë! Kullë, brenda makinat e? A ti dalë e cike, dalë e dhe këtë... A ti di fotografie, dalë, dalë! A ti fotografie, mos ke frike! Tova! Kullë, kapi një foto! Ja, se është video, pa ati! Bo, Allah, usta e shë... Lije, rrë më qi! Por do në avinu janë akon të tu, qafësha gjithë! O, shia, rrë! Po këtë shokën vërdana, jore! Musë lera! Hadi ta edhe me qesë, na mani! E, qko, do të qorapi ta një, ku shkash, ndzirë janë një qorapi, dje qim dhemë. Do ta shesë atë e unë, e a një janë. Dje qim dhemë të re, i qorapi në, të rëdhak. E i qorapi? E, o qasë mua? E, dje qim dhemë të rëdhaku mu. Na! Gjeni shkop të vogër. Mba që këtu, o, o. Tje, gjeni shkop të vogër. O që me mba e plumi. Ja, e që e mba e të ndorme? Jo, jo, mos e lepë. Mos e lësho, je bur. Qa do t'i mori? Kap një, kap të hollë. Sa to? Tu u dhe to, të fuzi të rapin brenda, hajdi këtu. Të rritet të këteja me zojtë kë. Ore t'je, mos e lepër të flakë! Mos e lepër qimi, dhe mundi lere, të rëdhak. Ike që... Aaaa... Aja të rritet me zojtë të rëdhak. Të rritet me zojtë. A, dikli, dikli, opa, opa në pëmë. Sa e është, he? O, rati pëmët. Bo sa i furtishim qenë nga buta, dha ti ikim trurit. Dikle pa duhe qimiko. E ashtë i furtishim, erë, e përgjishim. E ashtë i furtishim, e ashtë i furtishim për kishim. E, po pasaj. Këtë biskoje, a i e atë, erë. Nuk kam e ilëm po ja oqe në mëti. Sa i furtishim qenë nga buta, dha... E ashtë i furtishim, e ashtë që i benë mundi, erë. Për kokë da, që qenë nga i tërbuar, erë, alalë moke. E, do t'a shi e sungë dërë. E, s'ka piskoni që. Se ja njerë këtë, këtë do piskoje e. Ja o që lëndë? Një mutë, jo ja dhe... Ja eshë mundë, ja eshë, ja që i motërën, përri. A vashë përse e dorën shumë atë. Kujtë dhe se dorë atë, më ke? Mire kaj. Se të engri e i... Të lashë në njënë. Hej, po i o që në i dhemë, më ke? Së po shikoj lëmë unë aty? Isha, isha. Shikoj, po rezisto ka koma në gjyro, budalaj. Po rezisto ka në gjyro koma. Nuk ashtua daj, po nërë, i qorapet të janë tani, ti nëma mua. I dhe ndezë të në hajtë. Jo, mos e lesë të ashtjesëm, ja o që lemte. Po sa qenë nga burë. Ja o që lemte. Ja jetëm. Tore, po mire, tani po kjo u bek me... Roshë. Jetë të shuët. O, ju i shi u bek, o me elë. U bek me... O, të rëllat, elmote. Erë, që ati beshe, të rëdhak. Do t'a shesu në te? Do t'a shesu në meri. Po dalë të gjenë qeske. Në qeske në qanë e je, të rëdhak. Që bëndë ti? Dhe qorapja. Bidon, gje bidon të mafë. Dalë. O, i vjen qeske në qeske. Se nëzër, nuk e nëzër ti. Bidon të mafë peko. Jo, nuk e nëzër, nuk e nëzër. Eshi prerë. Nuk e nëzër. Eshi prerë. Jo, po qysh da fusha të djegur? Se, nuk e ashtu. E du ta lift tu pas në me qeske. Jo. Po nuk e nëzër, ko sa është e jetë të rëva këmuti. Do nga ta të mdhenjë të, bidon të mdhenjë. Por e nëzër, po lese di unë, po dale pak. Po peko, po ja lash kokun në e qi unë nënën. Po... Ku ta që unë e duha se zbeng të? Po që të bej unë e burive? Po dale qike. Po të shifësha motrën. Që më të li? Po qishë me, qiko si të më mbështodhe, o qimi. Shiko qik, shiko. Po ke mos e lera ra. Shiko si më mbështodhe, është që gjetë lë kjo rë, të rëllak. Po të kapi kjo. Uuu, qia jetë në budala, qa bëndi, shiko. Shiko. Shiko më mbështodhe qimi, shiko. Shiko. Shiko më mbështodhe, o qimi, shiko qik. Ama të ishte në regullë qimi, të qinë të enë në kjo budala. Hidhet, e? Shiko si më mbështodhe, të refa jo sabi me këte. Qo të mdeth ajo, të refa. O sabi, për qeshjes mëra makinë. Nuk ka vlaj. O qeske nuk mbat me qeske, o shqiptar e shë fuqishme, e shqan. Kuta e shë fuqishme, ajo mirë, dale pak. Ta me bluze? Jo, o. E? Jo, se unë kam frikë. Ta të rëllak e tje, a do bidon të matë. Do të alisë unë kesh fare këtu arë, dale pak. Ku do veja, pisë të motrës të duhe? Qikohë, shko qa benë, o të rëllak, qikohë. Ore, po dale i sekundi, dale, se di une, dale. Ja, se lisë.
A dulu tu. Sunt cei tani, Iemina Agostin. Iemina Agostin. Cimi na doli tratar. Cimi na doli tratar se pse, e lëshoj për lumin, e lëshoj më për para. E ne ja ku jemi për lëshojnë plumat e mundit, kemi kapur edhe një anarkon tu që ja ku esh. Në rjevu. Në rjevu. Fillon lëshimi plumave. Hajte babaj, hajte, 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 hajte. Ta jam bishën lovo. E ti shkojmë që nga do marë. E vinët, hajte, hajte. Ku janë? Ja, ty. Kur t'jo, jo, ka i kuta. Ka i kuta.